Shkodranja do të mësojnë përsëri shqipen, kështu që të përgatisna bashkë edhe ju tham fjalë që kam mësu deri tani. E di se duket e çuditshme, po Marinela kthe përsëri në Shqipëri dhe e, jemi të fillu të pas klientët e parë shqiptar, kështu që do të me ditë shqipen perfekte. Fjala e parë që kam mësu që se kam besu kur që do me thonë që ka që është shaka, po bëj shaka. Në Shkodër thojnë, unë isha të lujt, isha duke, ja, s'thojnë isha të jam të lujt. Këtë thojnë, po bëjnë shaka. Po fjala që më ka shok, shok. Faleminderit. Jo, faleminderit. Mbani me ditë që se dëshironi t'i pani për video, sigur kja se për mu janë shumë funny, s'di se si dha shumë të knaqur, simpatike, ha? Dhe për më mbaru videon kisha me thonë të ishëm kenë për shkodrane, këto janë fjalët e para që i kam mësu, po tani që jetoj në Tiranë do them këto ishin fjalët e para që kam mësuar deri tani.